Titulli kryesor të gazetës 77 News e përditshme informative. Botues Partia Lëvizja Shqipëria Re e martë 4 qershor 2013. Region Zefi. Njerëzit ka nevojë për besim të votojnë Partinë Lëvizja Shqipëria Re për të ndërtuar Shqipërinë e Re. Mendimi pozitiv. Lidhuni pas veprimit të frymzuar. Në faqen 2 në rubrikën Aktualitet, Renald Lamaj, kandidat për deputet i Partisë Lëvizja Shqipëria Re. Takime në bubullim të fierit, ndim nga shteti për hapjen e sipërmarrjeve private. Enejt Bezati, kandidat për deputet i Partisë Lëvizja Shqipëria Re, korrupsioni të luftohet në të gjitha nivellet. Në faqen 3 në rubrikën Politik, propozimet e Partisë Lëvizja Shqipëria Re për fuqizimin e familjes. Dezdemona Porja, kandidate për deputete e Partisë Lëvizja Shqipëria Re, 77.000 vende pune në vit në të gjithë Shqipërinë. Takime në komunën e Zallherit, Fuat Mërkuri, zhvillimi nis nga fuqizimi sipërmarrjeve. Në faqen 4 në rubrikën Opinion, Partia Lëvizja Shqipëria Re Shkodër, Aida Marku, përball Topallit dhe Hafizit. Sonata Gura, kandidate Partisë Lëvizja Shqipëria Re, mirëpret familjen Cara në mjediset e Unionit të Sipërmarrësve Shqiptar. Irida Azizi, kandidate e Partisë Lëvizja Shqipëria Re, mirëpret të rinjtë në mjediset e Unionit të Krijuesve dhe Artistëve. Në faqen 5 në rubrikën Drejtësi dhe Solidaritet, Petrit Huqi, Policia Bashkiake Durrësit të marrë masa, pemët e fqinjit më dëmtojnë biznesin. Një tjetër shkrim në këtë faqe, Kondi Ilia, kandidat për deputet i Partisë Lëvizja Shqipëria Re, takime me banorët të njësisë bashkiake numër 10. Në faqen 6 në rubrikën Ide, Hëna Paja, kandidate për deputet e Partisë Lëvizja Shqipëria Re, takim me banorët të Shkozetit. Lisana Subashi, nënkryetare forumit rinor të Partisë Lëvizja Shqipëria Re, takim me familjarët në Vorë. Zamira Greva, kryetare forumit gruas të Partisë Lëvizja Shqipëria Re, në qendër të vëmendjes familja. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, Partia e Kryeministrit Erdogan përcakton objektivat e zhvillimit deri në 2023. Erdogan prononcohet për ngjarjet e fundit. Turistët francezë informohen për fen islame. Në faqen 8 në rubrikën Shqipëria Re në Fokus, Region Zefi, njerëzit ka nevojë për besim, të votojnë Partinë Lëvizja Shqipëria Re për të ndërtuar Shqipërinë e Re. Ishin këto titujt kryesor të gazetës 77 News.